kur po e derdhim monumentin dhe e kishim thush gati, vetëm për ta larë, për ta pastruqit, mbiate, pas e do bësh patinimi, e kishim dhirë e ashtë në borë të nërmarjes. Edhe ishte monument, ishte ratë, pra ishte i shtrirë. Ishte i shtrirë. I shtrirë. Në qendrët e kishim kap me një vinë, me një kavë, me vinç, edhe si duket, kavë ishte, kishte ma një rotullim, dhe kur ngrit punë centimetre nga toka, mori një rotullim i gjithë, monument i gjithë figura. Mi për ishin gjithë punëtore rumullak. Edhe i gati që në këputin nga këmët. Edhe një nga punëtoret, e majmen si të shi, ore tha dhe i vdekur të më në vrak, këtë tha. Unë bërën që kërë se në gjova, sepse si shte mirë që të naloshim aty.